Tung tung gjithve, mirë se po takohemi në epizodin radhës me podcast Lifestyle me Gongjan. Sot e kemi një të ftuar shumë special, shumë i veçantë. Është Valon Syla. Kam kënaqësinë që të kam sot në studio. Përshëndetje Valon. Gongje me ty gjithë. Gjithë me mua. Po, sa ardhët. Sa ardhët. Po më duket është hera e parë që jemi bashkë në studio nëse zgaboj. E para, po e vërtet, edhe pse në këtë studio më konë, kur ka qenë hapja e radios, po me ty e para, po e vërtet. Mirë, Valon, njojnë si gazetar, si analist, ka njëherë edhe si humorist. Po e vërtet. Qysh po ja del me gjitha këto? Po, të njëtën më nuhë është për shamull me qenë objektiv, me qenë sakt, me qeni mirë me kolekte tu që ke punu ose ata që t'kam pos shef, me majt një farë balancin, lojmet ku dalin, e kështu me rallë për gjithë deli shanë. Edhe kërë i na mënu mas shumë ti me konë të balancum, edhe kërë i na mënu mas shumë ti me konë fair, gjithë të dalë dikush t'ka shasë, dikujna si ke përqyri për fe, dikujna për një lajmë që ka dëmtu dikën, e ka knosh tjetërin, edhe pa ma pasysh që kone vërtet, e vjen një moment këtu a diqka jëm lodhë me këtë këtë farë tendencen për me konë ferë me këtë, po thu me një moment a diqka, unë me ndoj që shtu, që kjo është një pjese, një të vërtetës, argumentit të se kështu, edhe janis. Edhe me gjithat shomet, kur ti matësh, jenë njëjta si kur je konë super korekt, si kur kur je dalë dhe ju ke kallëzu diçka që ndoshta ka qenë ma avantgarde ose ma e rëmë për publikun që thujnë ana, edhe në fund del që gjithmonë dikush rrugës, karierës, punës, kome dosht, gjithmonë dikush kome të shohë. Një pjesë e njerëzve që kanë marru, vetë media kanë qenë gabim. Për shambull, gabim me qka, për shambull? Po kanë qenë, ka një herë kur dvjen në ajfar fuqie, në kuptimin e ndarjes të informacionit publik, për pare në konë tri media. O konë RTK-ja e shtetit dhe publike, o konë Niste Nishe, që ka qenë biznes familjar dhe ka qenë kompania kua që ka qenë biznes familjar. Dhe shpesh herë, ose në disa rase shumë të veçanta, tre persona kanë vendosur që është e vërteta me dalë në publik ose jo, ajo nuk është bashkë lehtë, ose gazetarët, cilët kanë punu me mua në redaksi, atëherë edhe në grupin Koha, kanë punu edhe në Niste Nesh, të Afërdita, të Saracini, të ai grup tjetër i media, ose për shtetin, e kanë gjithë vetën keq, edhe në momentin kër ata kanë shprej në i revolt, ose në i paknacin dhe i redakturës, ose gazetarisë, ose kështo, ata kanë dalë për punës. Edhe tash nëse i ka prish punë me vetonin, i ka prish punë një gazetar me afërditë, në i pëthuj se ka metë pa punë. Ska po asë kumë i shkumë, plus RTK janë me regullë asë titën. RTK ka qenë edhe ma ndrysh, ose ma fështirë në kuptimin se aty numri është media publike, pra do të ma hapë konkursi veçante media private, kur është gazetari mire more me të parëm, pa konkurs. Që thike një gjushja me gjithë për punëtorin e mirë, gjithë ka punë, për pa punëtorin, ka veçan kesë. Ta shëbohu ko gjama lejta, sepse ka shumë televizione, pesa portale, mas një dhe një YouTube i lansojnë, ose në platformat ndryshme, nuk pëllovën shumë veç për ekran. E që apë du me thonë është që në atë ko, për shemull, ka qenë e fështirë edhe me polemizu me shefa, se lemo me plasuna i lajmë diçka që nuk o konë ndoshta mainstream, qysh mi thonë këso e nga Shqip, dhe me thonë diçka që e pranushme për masën, kuptimin esencial, ose të fail të rëndësis, edhe kjo ka ndohë, të nëj rritës sociale, hapja, lirimi teknologjisë, ja u ka mundësu njerëzë me dale, me bo.
këto televizionet tjera të ne u hapën, ose këto media tjera u hapën qovë portale, qovë televizion edhe në fillim u dokshen si trafika, u dokshen si kur kioske. A u duke dhe kloni, sepse ti ke qenë edhe punëtor në Klan për shumë kënd që ndoshta nuk e din, prej fillimit Klan Kosovës ke qenë pjesë e televizionet. Kloni u konë shumë i vëgët në hapsin, po jena kujdes spoku në publik, mos mu dokë si trafik. Edhe së dokë. Edhe kena posë Arman Shkullokën, edhe batonin, edhe ndimin e klonit Shqipnis, dizajnerave tyne, modeleve që i ka njep, o hi që ke njyre a bardh, që s'ka qenë për para prezente, që ka qenë atëherë inspirim për Franc Treshit, që ka qenë televizion publik francez, e kështu me radhë, asët për shembull këtë vëja duket si kur trafik, edhe pse është një pej mediumeve të para që komponuone, edhe që më vjen keq pse duket aty se sot këtë njerëz që ishen televizion që folin ose punojnë media qoftë për agjencit huja, qoftë për të vendit, janë këtë pish aty ytë, a më fakt këtë vëja është tash sikur me hinë internet kafes, kur të shmërana se në gjë kërkën, për pos atë qikën që i aplojmet. Edhe floka surojen që është shef. Kjo mu më bënë më një ketë, sepse kanë qenë për para shumë të fort, edhe kanë arë me një pikë. Po edhe një stenishe, me doseria, më ne keme mojtë me dosene, me ndo për ju kanë mungu dosene, tash mos ju ina në hakas atyne. Valjon, ma se vishë po flasim për gazetari, ti ke pas një përvoj, një karierë shumë gjatë, edhe ko gjatë lojlojshme. Sa po e vrenë këtë ndryshimin dhe sa ka ndryshu gazetaria gjatë viteve? Sepse po besoj edhe krita ato që ka i foljëm, do shta është sepse nuk po provojnë, nuk po e pranojnë shumë letë ndryshimin? Jo, se pranojnë, edhe ndryshime edhe kushtën, dorën zamër kushtën edhe njerëz, edhe karriera, edhe pare. Kjo nështë dikush se kuptëm, po në sens, nëse Mustaf Muqa ka qenë një për njerëzve që i ka aplojme të para luftës e gjatë luftës e pas luftës. Ka qenë një figurë cila me gjithat ka qenë respektume për publikun se o mësu me po për zë ditë. Edhe kërë janë nesën me dalë ftyra të reja, theshin kush o kjo i riu që dulë, kush o kjo qika që atje, kush o kjo djali këtu. Edhe ajo normalit deri sa themelohon ose dvinë rrymat e tjera dhe për 3-4 muaj ato bohon mainstream që shokon Mustaf Muqa për para. Për shembull sot shumicës Orhanin Klan mënët me një duk djali ri, po Orhani i ka bo 19 vjetë në punën që e bën veshin Klan, e para Klanit ka përnu edhe televizion të Unimikut atë ko e kështu me radhë ose të tjeret. Problemi është që shkollat e gazetarisë kanë ndryshu. Bujku ka qenë një shkollë vjetër e lindën për lindjes, ku në ata i kom pas veç shefa. Po së në kanë trajnu, se ata nuk në kanë trajnu, se kanë orë do tri qështu me fondet në ndërkomtare, që e në orë për BBC-s, për i Reuters-et e kështu, ja kanë ismi në trajnu neve. Edhe na kërë e kina... Që shka qina eksperiencë? Po ka qenë këtë ndryshë se ata kanë ardhë për një sistemi që gjithë o dosht me kopë një telefon edhe me vetë dikën a bën qështu ose a që kje qasje në regullë. Po. Edhe e kanë tredhë, nëse muna me thonë kështu, e kanë gulfot atë lajmin që për i me ka qenë interesant për publikun, për më dukaj soma i thirë, soma i vogël. Edhe kjo ka qenë ma shumë ide e tyne me një sistem që u konë totalitar me ru ata punën e tyne se sa me informu publikën. Kërë në artë atë hujtë me na trajnu, na e kena posë fatin se kom qëllu në 79, i lindu në atë gjerat, kanë qëllu edhe kej gjerat a jam 2 vjetë matë vjetër dhe 2 vjetë matë rrisë e une që e kanë marë këtë falë trajnimi. E neve na kanë trajnu për me këtë kontra, për shemëll kurse harroj fjallën e parë ka qenë Nick Mels, shokin gushti Algorit, shefi Universitetit Bostonit, trener jam i personal,
i gazetarisë dhe i radios National Public Radio NPR, që është radio më e madhe në Amerikë, që është publike pronë e shtetit. Edhe ai thotë për një gazetar duhet me pas aftësinë me pa varrën. Kur e shef varrën e mbushur me këtë kelb, duhesh me marrë një skalper edhe mi mshu me prej atë varrë që me lën varrën me kullu, me dal kelbi dhe ajo në fillim dhem, po në fakt shlirën se paja hi kelbi nuk janë izë varra mu mbyll as mu shnosh. Edhe kjo u konë trajnimi i parë që për neve u konë edhe gërë dhe që më dhe shëkuz se na s'kina menu ashtu. Po për që shem për neve që baftoret, mishtoret për Amerikanë të shë televizione se ata e kanë qpik. Në atë kohë si na pajtu u jena mënu, po kena ditë gjutë huja, trajnimet e huja dhe kena thy. Po. Po të ne erdhë në një konfirmizëm tjetër. Erdhë të pareja, pare është problem, se tash me ditë dëshim, po qysh mi bo paret për me kry një punë. A ki bo pare, Valjon? Jo, po me nej varë të arsa me lojnë Kosovar që do të me bo pare, në kur së që më konë pa pare, po jo, dikur sa me nënë që gazetarët ose analisat kam pare, një pjesë e madhe me nënë që na pa pare së thujna kur që. Nuk është e vërtet, për shamëll lafe me diaspor, lafe me islam, mohabetet që i nisi, nuk i pagun ato kërkush, jenë tema sociale cilat bashkë ata që i marim pare ja u bojnë qifin. Zakonisht na që si ja u bojnë a qifin edhe qasoj varës me kelbi më shojna skalper, është qajo shkut. Por gazetarët vinë edhe të une gongje i trajnaj që trajnimin e funit jëmë të e moj që tash. Ja, ki njësë edhe me trajnu, a? Po i gjithi këm trajnu, po du me thoni mërami që i kom në staf, ashtu. Ta mënë kështu për qefe, a pagu është për atë punë, e ki të regull të po? Jo, me stafi metrës, ki qore, vjen është, e ka kryu universitetin edhe e apë një trajnim bazik. Shumir. E po du me thoni që vinë gazetarët edhe gjithi ju thamë, pare, biznes të medjes nuk mund është me bo, po jetën kime post mirë, jetën kime post dinamike, mund është me jetu një jetë superstarit, pa ose të VIP, pa i post paret për shamot begjët pa codhë ose dikuj tjetër. Është qasit profesioni. Mirë, Valjon, na tregum që ka ndryshu ko gja shumë gazetaria prej vitit në vetë, këtë kohën kur ti je gazetar prej fillimeve deri më tash. Po sa ke ndru ti? Sa të ka dosh me ndru ty Valjon si gazetar? Shumë. A ke pas vështirë? Po. Kur kemi dal me një revolucion tjetër teknologjik që shokon rrjetet sociale si kur Facebooku ose YouTube, Twitteri, Instagrami. Ajo konë krejt një shkull tjetër në veti që kejtë do është me anisë për fillimit. Exact. Edhe na, se lema ata që ja ka anisë tri. Bile madje për do tri, malja të konë që kanë hinë këtë fazë, e se kanë kry këtë shkullën klasikët që thëmën. Adhen. Jo, në mendoj që aty në ju mungën shumë, një pjesë shumë po e modë. Nështë edhe mu, po unë e kom përjetu pak se 10 vjetë i kom veqin klanë. Të pak të në kom su që shme shkru lajmë. Po, e di që shtush me pas shumë burime. Po jo televizioni ju veç me një burim. E vërtet. Ta shohim lajmet shumë ta që dalin pa bazë, lajmet që ndoshta janë thjesht veç ngjallin veç klikime edhe në fakt i shqetëson qytetarët. Po çaj është gonxhe për shembull ndaj na vani vetëm që s'kemi gazetë. Arsyeja vetme është dinamika e shpejtë e informimit. Pra, nëse buta me dikën e me shuk rrjet Verizaj, për 15 minuta e ka si cilin telefon. Edhe ajo nesra në gazetë të veç mund është me bo diqka super, e me shku mirë, e me ndreq, e me fotografi të mirë. Me pas ko me marë burimet. E me redaktim të mirë. Ati i hargjën për shamëll në veç në qatë artikull, ty hargjën dhe kënë 2800 euro, po lojmi konzumohet me një gazetarë që e ka rrugën dasha 500 euro edhe e ka një bërim të mirë në policitë Kosovës që informohet më shpejt. Kjo që e dinamika që njeve na qëtë para
shkullën e vjetër e mund me dinamik. Valon, e dim që në këtë qenë një ko edhe korrespondent i RTK-s në Beograd, këtu një ko atje, që shka qenë këtë përvoja në Beograd edhe mas një e këthyn, Prishtin, so ka ndryshu lifestyle i Valonit në Prishtin përdale me Beogradin? Po, Beogradi është nuk ka vend më armiqësor për Kosovar, se sa Beogradi, edhe pse duhesh mi ditë do adresa do vene që mos më një bashkështë. Mm. Po në esens nuk ka vend më armiqësor për një Kosovar. Se kanë shumë paragjykime, edukimin e kanë të keqë, mësojnë sa në pej shkullës mesme, e krynë fakultetin që shqiptarët janë popull misterioz që 40 vjetë bojnë plan veqysh me arritë qëllimin e tyne. Ka mitet mdoja për shqiptarë në Beograd dhe në Serbi, qysh ka dhe të shqiptarë për Sërbë, që tojnë Sërbi e vronë thmin për interes kombëtare, rranë, nuk është e vërtit, po egziston kjo si mitë të na. Edhe kër i më shku në Beograd, unë këmë po, përshem, më ka nëllë njës rruka unë të i shqiptarë, ose më ka rronë më ponë, në koktelat ambasadave se diçka ku ardhin se më ka thonë jeni njerëz të fjalës. Na ne me në armiq me juve, po shqiptari kur thot po jo jo. Shqiptarin kur bën tregti me Serbi, kur bërsh nuk jet. Të pret për pore, kur nuk të han hakun, pra ka shumë mite, cilat ndërtohen mbi popull e na. Me Serbina, që është me thonë historikisht i na armish rishtas, si me thonë shekullin e fundit, se kështu dorën zamër para shekullit 18, nuk është që ka posë në i farë konflikte ose armitësie që ma të menë. E kjo u botë, në Serbien dy grupet njerëzve që jenë të rëzikshëm për Kosovar, ata që shkojnë atje duhet me ditë. Që kanë diku edhe në lifestyle-in temë që më pyte. Jënë grupet e tifëzve të futbolit, që jënë grupe huligane, që me bovish me ditë që i e shqiptar, është rrezik me të sulmu, me të gjujt, me të lëndu fizikisht e kështu me radhë, po në e grupë shumë i rrezikshëm. Grupet e dyta jënë do grupe fetare, ortodokse, linja ma fanatike, që më në mi ju bodojnë mjerëze, për ndryshe ata tjetë veç më në shqiptarët e Kosovës mi bo nervëz edhe Kosovarët mi bo nervëz se s'kanë, për shemëll mund vetë që në valën vanja ma përshin se si aqëllojshin të ke asem, në të ke sot bjeni se me ne ke qenë atë 13, 15 adin se e kanë atë bindjen që shqiptarët haloj linjën ka 2-3 Mi. Valon, analizat tua shpesh në gjallin diskutime në shëqnin ton të dashur. Edhe dim që kontraverza është të përket ty, po ashtë qëllimisht, apo ekiparim, apo qysh bosh protagonist i këtyre në gjarjeve. Qaj është? A don vet, apo përfundon aksidentalisht? A i nik me zë gjall, i ka dikon 78 vjetë që ajtë që a i mësu si jam i gazetaris i pare, që thëke mëshoj varës skalper. Kjo është, i thojnë, në gjuhë mediali, i thojnë shok terapi, kur trupi vdes, ose në shëshnis lëviz, bëhë si moqal, dush me dal me bëhë diqka që me janë gjitë dëshiren për lëvizje, për jetë, për reflektim, qoftë një trupet që është pak në gjendje kome, me shok terapi, me dy magneta, me shumë energji, ti do është me qu, nëse qu, hëta i mënet me jetu edhe 5-6 vjetë, 10 vjetë bëvahia. Jetu në jepë shok ti, apo njëve? Kjo është shok terapi, tashti nëse është që një shëshni komplet, ju ka nështru një hoxallare që të kalëzën, qa me bo gruja jote në deti, qysh me planifiku jetën, qa me bo se gjadës nëse tu ka zhyt, kur të falësh, ose
ose që folë edhe për recepta të kuzhinës, atëherë thjesht që një shoqni ka stagnu, është në kom, është tu, ose tash ka plot njerëz që nuk pajtohen me këto, po presin me dalë dikush se s'dojnë me dalë i pare, dikush tu të qehu venin e punës, dikush i ka meqt fetar, dikush e ka grunë të mës t'ja prishit, dikush ka kontrata për filan qapetion e punën me qasi grupe të interesit që thët mës t'bona unë i pare, e do të me dalë dikush që a jep qatë shokterapina dhe e dhez, të ne ti pret të shojnë me nonë, të i ofendojnë familjen, të ne dolin këtë rëhen edhe, me një moment, mas 6-7 muje, e shuhin që nuk është ajo rrezik, nuk është ajo kur gjë për pos një qëndrem, mbi një të vërtit, pra, s'po thëmë mbi vërtit në absolute, po për ty, po për një të vërtit që njerë si kurone, nëse ata që besojnë për afërsisë si kurone, një nevojë dhe dalin, kjo është një na pikë, e dyta pikë është konformizmi, unë nuk jem konformist, kur zëmë kom, asë kërëm kom një vogël, kërëm kanë marë punë si gazetar, pa pak, i ri, asë kërë jem plak, ose i kom bo tash 40 vjetë, e tash njës jem konformista, dhe më thonë, bojnë shumë hesope, bojnë shumë logari, mos po gaboj, mos pasi. Ajo kanera shumë në si qysh njësh, so gollet që njësh, keq ose je nonën e gabimshme, po ti duhesh me dalë. E këtu të na kjo ka ndodhë. Do me thonë, ka orë shëshnija me një moment ku, ose u dufke me konë me një vitën i islamit që ditëshëm, që nuk e tradicional, që ne e njëm si islam politik, ose u dashke me konë, në një vit të një ekstremitetit majt që përfaqësoj ke levizja vetëvendosje edhe që u bo që ajo e vërteta paralogjikës. Pra, e vërteta paralogjikës është e rrezikshme se dhe me honë nëse kena gjithë dë vërtetin pa i hi logjikës hish, që apë na vynë me menu. Po kërë e kom analizu, kejtë e kom posë që interesat e kejtë kësaj shështinje jenë ma të thjeshta, na në gjuhën tonë të analistave të gazetarëve pak më të vjetër e kena një fjallë, thojna kjo prishnalia ose kjo vështërnalia o të e lypë cicën, se e lypë një cicë dhe me mungi qëmë dhe dhe si të gjonë që ato ajë nëllet. E onë e menen që shumica se në Kosovë ma shumë jenë të interesumë me gjithë qatëfar burimi, qatëfar cice, qatëfar gjinë, që mungi, se sa që me bodi qka të mirë. Pra, ne shojmë shumë lafe, që kur të vinë kanë me ndru, po në sinë s'kopën vishë për një cicë, që e thithin, nuk o që ne i ka ndru parketin, ose ne i ka ndru parkën, ose lodrat e thmive, ose kanë bodi qka që u bo, ose... E tash të kurinal i këqyrë kej takë, ta të folim për i Zotit, të folim për ideologjisë, të folim për Trumpin, të folim për... Ta shojnë Grenilin, ta livdojnë një vatë Gjermone atje, se ke një kërë, ta bojnë këto, po në sinë se kanë veç për një cise, mi thonë, adi që ka gjojë që atë farë cise, në gjio, ose që së bunë është lëshu rënin, e mësna... Leja dyku tjetë rënë. Po, mësna trullar, se e kanë garkume në iskinin, që për shemë të Edi Roma. Pse me shohë Edi Roma është modern, për shemëll Edi Roma është ka shumë behane si lider edhe mundet me pas, qysh ka pas Hashim Thaçi, qysh ka pas Kadria, Isa, Abdullahut, Ramushi, Albini si të nëzërët si tënë për shemëll, po tash pse do të një Kosovë mu që tash me shohë Edi Roma. Kjo është tash ti qitu e shë që i thu e që kje që a ju derë, dhe më thonë, ti në olësh, ti e ki Sali Berishën që në Lizit. Së shohet a i të në. Nuk shohet. Nuk shohet. A ki Edi Romën që qënë e shohet. E tash ti në olësh e thu, e ku pe dini jo pe Malisheves, pe Likoshonit, pe Pes, ku pe dini jo ku shë Edi Roma. A keni po në erë Edi Romën sa gjutë huja i fullës, që ish për këtërën. Qysh silët me Macronin, ose qëfar silë e ka posë,
për këta që i kena në Hogë ose për Kosovën që i ka bot dëmë me dirama Kosovë. S'ka më të ndrysh të jeta private, nëse e livdën vjësa o sponin, nuk ka më të ndrysh. Pa jo. A ke livdu hashimin e kadrin, po, a ke ndrysh? Jo. A e kome ramushin, po, jo. Qemi moza kusore, veç më pëtë kësë konë. Veç më pëtë kësë konë, të nga partito, konë edhe qa. Dë me thonë që ajo që është, burri shkën alpinist, ajo del që tu e shonë, vete du që e shonë, aja shonë aja. Po vjen me një moment ku njëtjen scenat shumë transishme, kur ti bosh falc e të kushtojnë shumë. Atë e në të nejtë këshia dhe për politike dhe për gazetarë. Për shemëll, kur ja sulmun vlonë që e ko gej. Po. Këjtë jenë dollë, partit e tjera e kanë brojtë për shemëll atras, ka o money, ose njerëz nga partit tjera se partit kështu... Individ. Po, individ nga partit e kanë brojtë. Të pozitë. Po, kjo u konë pikrisht në një partit që e kanë dzitë qatë lifestyle, qatë jetë. E tash ti nërë që këshyrë, a kam bo mirë ta që i ndolë, a pet e kam brujt, a o dosht me lion, a o dosht ta me po, a mos me po, pro ka shumë dilema taktike, politike, po në njerëzore t'i s'ki qare, pa dollë të në përmi muzën, mi dhona përshem mi muzën. Se one me mi muzën privatizim, kom punu bashkë. Ajo sot është në shefën e partiz antiprivatizim. Unë jëmë halo për privatizimit, edhe ajo e di mrena felë që është për atë punë, për shemë. Po e koni parti që... Qa? Sashtë. Që ne ka qitë një 75 vjeqarë, që më fund të apem shiri, mjë për bojna, më fund ilshun, 55, asë... E po du me thonë, unë e menej që edhe njerëz dhe media dhe gazetarë dhe këtë dhëtë me dalbe me kalëzush, me thonë që a u enë mi muzën të na onë, a ke kundra i kësoj, kundra i kësoj, po, a ke Albini, kundra i po, a o nalë privatizimi, jo, a u buk, jo, jo, edhe nuk u bon nomi, po tash spoku ishtë doshtë me prit një, së qarem pse, pse na keni jë dhunu në kuptimin me na dhunu me ndjenja, me nerva, Valon është i njohur dhe debatin ndërmjet teje dhe diasporës. Edhe unë flas çdo javë kështu me diasporën, e kam një rubrikë diaspora thret në emision mëngjesit. Tregom të përmendin ndonjëherë aty. Ja ku po, emri i Valonit dhe i Gërnaçave. Po. Valon, ai përkro apo i kundër diasporës? Qere, unë nuk jam kërkushe asë mi përkro, asë mi ofendu. Po të pak të ne ki një mendim të andin. Po, unë e kam një mendim shumë të theksum për dhe njerë diaspor që jë ndalë jashtë që me një ku të pa afsis tyne me qëta pofulis, pofuli për këtë diasporin, pofuli për qëtë lejt njerës dhe qëtë stereotip që kër jë ndalë jashtë, kër ju kanë rritë fëmija, ju kanë shku në shkullë gjermënisht ose hollandisht ose qapedion e suedisht, norvegjisht. Çfarë do gjuha që? E anglisht e në gjuhë tjetër. Ata ju kanë thonë që unë s'ko mujtë me mri, ju doshtë me dollë jashtë. Se së më kalon Serbia, së më kalon Slobodan Milošević. Okej. Okay. Mas një kohë, ka shku një gjenerat që ka honë musëm ka njën komandantat. Hajdukat se one jëmë konë të punu mirë, për që jo dasht me orët që ju e një jashtë. E të ne jënë dalë një gjenerat që ka honë musëm ka njën qeveria Kosovës, musëm ka njën kjo, musëm ka njën ajo. E kanë me dalë dhe gjenerata kur na e implementojmë nështë a planin matë mirë ekonomik. Edhe kjo gjenerat kanë dzitë qatë shumë rritje. Nda njerëzve këtu që kam punu për i me, ose nda njerëzve që jenë gjinë pak ma mirë se ata, e ata shumica alos punojnë atje, se jetojnë me ndima sociale, ose me pare luft e haloj rrenë fëmijët e tyre që gjithë dikur shokon fajtori për gjendjen e tyre që jenë dollë atje. Dhe one, këto e shosë i mungjes mas pare të edukatës familjare, se edhe kanadezi edhe amerikani, kër i ka pun të kesh, nuk thët Bajdeni, ka faj. Po. Nuk thët Bajdeni, ka faj, se a i ka familje, ka pas prehardje,
ka pas probleme tjera familjare ose s'është gjindë shumë thjesht në vendin e vet. Nuk gjindë ose s'është gjindë sepse ka shumë njerëz që nuk po e gjejnë. Po nomi zbohet edhe mos mu gjindë pra. Edhe ka shumë njerëz edhe pi shteteve tjera po, që tu nuk krijt me ama, një shtet. Ata nuk ja lën fojen për shkakun kanon, nuk ja lën fojen Trudos. Kush e ngjet Trudu? Thot baba e ka pas që të fatkeqësi u kon alkoolist. Nona s'ka dit, po që shtu më karo, mu më karo, më karo puna që shumë karo, nuk kom ujtë më gjinë. Mm. Këtu gjithë fajtorë është politika. Po ta shëtjim me vini gjemë rojë. Edhe vjen një moment, pedia sporës ku, edhe slupën, edhe një kryeministrët Kosovës, të bojnë baraz. Pse? Mi e thonë nipave dhe me mesave, që një më konë shumë i zoti. Po s'mujta me mri se së mla, ne arë Serbia ta shta hajdukat. Kjo e një rrën e modhe. E që to jenë, këta nuk përnë me pranu që Kosova ka esë shumë për para, që Kosova ka këtë tjera nevoja, që na pe diasporës presim i posë, si kur i ta ora, si kur këta futbalirat e famshëm, si kur këta këngëtarët e famshëm, na presim që diaspora me ardhë, me ne e pru në e varë, eksperti me në ndrejsh Universitetet në Prishtines, ja kem batirë në ngritor komune. Mm. Ne vagimi në vjenë. Ose në prese me në pru në ministrë të forë që ndetsis, nëse po dëfë ka me pru ata, jo këto që zvjen punë kërë, presë mirë kuptim, presë që ata me kuptu që liria në Kosovë ka japë shumë fryte. Na kena mujtë me konë dëvarfën me një moment, kena mujtë me konë keqë, momente tjera, për shqiptare në konë gjithë dhe s'kena posë nevoj me thonë që i nga shqiptare. Ata e kanë ceka ta ma shumë, se në konë njashtë. Kër ka orë puna të sakrifica këtu ka ndodhë, me masakra, me luftë, me ketë diasporës ka ndodhë. Për na kena e pare, shumë mirë që kena e pare. Nuk më i patë pytë nëse të kishë darë gjithë qysh me jetu dikon jashtë Kosovës në diasporë, cilin vende kishë zgjedhë me jetu? Unë me jetu jashtë. Po te me jetu dikan diaspor. Shqipnia nuk në gjithë. Jo, vish diaspor, peden tash, po. Që ka në nënkupton diaspor. Atëhere kisha jetu në Boston. Pse? Në Amerikë. Se jëmë konë, New York, jëmë konë Florid, jëmë konë Boston. Për mua është një pej veneve, nështë ta që kër e konë po arkitekturën njerëzit, qatë mentalitet, besoj që në Boston se kisha posë problem me jetu heq, isha knaq. Valon, këtu po i dhojmë fund, veç jo këtë muha beti, sepse këna më këthy me top 5 kongët tuja që me dëvërtit, më pëlqyn shumë, gjitha prej aty në, kështu që kemi një shkëputje dhe rikëthemi me top 5 kongët e Valon Syllës. Hajde, faleminderit.